Para se të filloj me pyetjet e gazetarve, unë do doja që të qëndronim tek trajneri, tek selektori i Kosovës ende, se jo më përmend mjaft shumë emra, mirë po të bohemi pak konkret. A keni pas takime s'pari me trajnerin Gjerman Felix Magath, duke vazhduar tani tek emra tjerë, sepse përmendët që kanë qenë 5 prej tyre, që tashmë janë fazë. Jon pas, edhe ky që është për fol, thuja se gjithë gati që jemi për fol, kemi bisedu, të paktën me këtë, edhe me këtë kemi bisedu, bilen në fazën finale, ta më një thonë, me trajnerin Gjerman, kjo është i pjesës finale, Magath, po kemi bisedu, thuja se me gjithë, sepse e kom njësi obligim për hirë të koreksis, ata të cilët kanë konkuru, me shku mu taku me ta, me ata të cilët disa që s'ko mujtë mund taku, sigurisht që jemi ndëgju në përmes telefonit dhe Skype-it dhe i kom falendëru deri maksimum, sepse ka pas raste që nuk kemi mujtë mi përmbush diçka, ose ajë s'ka mujtë mi përmbush diçka, ose na mas shumë t'i ka ndodhë që është e ekonomike për shama, sepse dikush e ka një qmim jashtëzakonisht pa prekshëm për ne dhe i kemi thonë krejtu shtë okej, ti je ajë që je, të njohë me dim, të falendërujem shumë, por na nuk e kemi këtë mundësi. Kryetar, desha me të pyetë direkte, a e keni mendu që ndeshja me Zvicrën do tjetë shumë a e letë edhe në përzgjedhjen e selektorit, nga ana e selektorit? Fillimisht t'ja u shpjegoj një gjë që nënshkrimi i marrëveshjes kontratës bëhet në Kosovë. Në atë moment që e sheni kush vjen në Kosovë, dini si është para nënshkrimit. Nuk bëhet në Evropë, sa bëjmë bisedime, në Evropë sigurisht që nuk bëhet, sepse bëhet në vend këtu. Kjo ndeshje faktikisht e gjen Kosovën me trajner. Gjithsesi na do ta kemi para kësaj ndeshje. Në grumbullim do të jetë dhe do të udhëhesh këtë ndeshje ai i cili a do ta bën më të lehtë për zgjedhje vendimin e selektorit të ri? Jo, pas ofertës që ju do ta keni. Unë besoj selektori i ri bazohet në forcat tona që i kemi, jo me cilën ndeshje luajmë. Do thonë ndoshta e bën më të lehtë te ne trajner. Grupi, e shef grupin për shkakun dhe e shef se cili ka qenë më pas rezultat, normal. Mandej tash me këtë format na kërkojmë rezultat, nuk jemi më Kosova e cila veç pjesëmarrje, faleminderit për pjesëmarrje, po sigurisht i kërkojmë rezultat dhe e kërkojmë një farë lloj garancioni apo një farë lloj mendimi të atij trajneri që i vjen ku e shef veten dhe ku na shef Kosovën bashkarisht me to. Jo veç marrë kështu haj se po vi dhe të shohim çfarë po bëjmë. Po cili është projekti? A është projekti për 4 vjet apo vetëm për këtë jo, fazë? Jo, projektet i kem, domethënë në ciklet evropianin dhe botërorin, 1+1, domethënë 2 vite është njëni, 2 vite njëni. Dhe kështu e kemi gjithmonë. Unë e planifikoj kështu. E kemi vendosur me atë komisionin 1+1, domethënë 2 vjet kampionatit, mbrana një vitin, mes të sezonës na mujmë shkput nga njëri tjetrit pa ne obligim. Për faktin që nuk e di, mund mos t'i shkoj ati dhe është i gatshëm ose është aguardaj me shku, sepse ata kanë edhe ma letë, normalisht trenerat e kanë letë, sepse një ditë qohet më nxësë dhe të që më trenerë dhe thjesht s'ki s'ka obligon. Dërsa federatin e obligon, nëse ti thu si më trenerë, dhe më dush, nëse s'mirë është vesh, dush mja pagu të gjitha pagat ose marveshen që shë ki për atë pozicion. Dhe unë e menoj që grupi cili është futbolista cilë të kemi ja letëson trajnerit ose ja vështërson për shembull ardhmën e tij. Unë nuk mendoj që ta trajnerë që janë në listë, që janë në atë pozitë që mund të vinë për ta provuar, domethënë nuk janë për ta provuar sepse janë emra të gjithë, emra të dëshmuar. Kështu që në futboll, kështu që e ruajnë pak pozicionin e tyre, e ruajnë emrin e tyre dhe nuk besoj që cili prej emrave këtu është në top listë. A ja keni qenë në listë ajo? Të shonir Roberto Donadoni, Felix Maga. Gjithë në konkurus, po... Po ja, Ramon Dorlidhe. Përves Magatit që ka qenë listën e fundit, asë një sënë tjertë. Okej. Po ja, Ramon Dorlidhe, mund me diqka. Pa tjetër. Me që, po thot, kryetore që asë një tjetër nuk është atë. Desha Ramon Dorlidhe, pjesa që ju keni qenë së fundmi në Antali dhe keni taku ekipet e Superligës gjatë fazës përgatitore. Mos ndoshta ka qenë ndonjë arsye tjetër përveç faktit që keni shkuar me taku kombëtarën, me taku ekipet. Unë di që më përfol dy emra të turqëve. Asnjëherë as kum pas kontakt, as i kum pas në listë, as se kam dërmen Sergen Jallçin, pa as një nënçmim. Ersun Jana. Pa as një nënçmim. Emrat që janë përmendur. Pa as një nënçmim, po asnjëherë as kum bisedu, as se kemi ndërmen mi bo trajner. Kështu si ata si kanë fol, ka qenë një dëshirë. Prej medjave turke ka ndalë... Kush do që ka folë, dhe më thonë, nuk ka pas lidhe me kitë punë,
sepse këtë punë jo që kemi majt më shef, po është një komisioni cili punon dhe i kemi ndo pjesë të kahë neve na duhet. Faktikisht na e kemi një trener të kalibrit tynë, dhe më dhënë është një Sloveni cili ka udheq dy ndeshet që është koza një kalibri treneri, dhe më dhënë këtu, po ne na vynë një diçka. Na pse po kërkojmë trener? Po kërkojmë trener sepse në bazë qysh e kemi ekipen, na po dojmë me kërku dhe trener.